Përshëndetje nxënës. Po takohemi bashkë me mua, mësuesën Teuta Zeqiri Gashi. Sot do të zhvillojmë një sinë mësimore me titull Barazimi Bashkësive, të cilën e gjeni në librin bazë nga matematika, faqe 14. Pra, titulli një sinë mësimore është Barazimi Bashkësive. Tani të zbulojmë pak se çfarë dim për bashkësitë. Për bashkësit kemi thënë se janë një grumbull me elemente. Bashkësit kemi thënë se paraqiten me diagramin e Venit. Bashkësit i shënojnë me shkronjë të madhe, kurse elementet me shkronjë të vogël. Ekzistojnë edhe bashkësi pa elemente të cilat njihen si bashkësi boshe. Kolonën e gjatë do të plotësojmë në fund të orës mësimore. Detyra numër 1 është të shtruar në këtë mënyrë. Në klasat më të ulta kemi mësuar se dy bashkësi A dhe B janë të barabarta, nëse të gjitha elementet i kanë të njëjta. Kështu, bashkësit A dhe B të dhëna me diagramin e Venit janë të barabarta. Pra, në ekran shohim bashkësin A të paraqitur me diagramin e Venit, e cila i përmban elementet 1, 2, 3, A, F dhe bashkësin B, e cila është e dhënë me diagramin e Venit dhe përmban elementet gjithashtu 1, 2, 3, A, F. Nga figura vërejmë se çdo element i bashkësis A është edhe element i bashkësis B dhe anasjelltas. Çdo element i bashkësis B është element edhe i bashkësis A. Dy bashkësi A dhe B thuhet se janë të barabarta, nëse çdo element i bashkësis A është element i bashkësis B dhe anasjelltas, çdo element i bashkësis B është element i bashkësis A. Shënojmë A barazim me B. Është e qartë se bashkësitë e barabarta kanë numër të njëjtë të elementeve. Pra, në rastin ton, ato përshtaten edhe në sasi, po edhe në cilësi. Detyra dytë është e dhënë në këtë mënyrë. Le të jenë dhënë bashkësitë. Bashkësia A, e cila i përmban elementet A, B, C, C, D dhe bashkësia B, e cila i përmban elementet A, B, C, D. Vërejmë se bashkësitë A dhe B nuk janë të barabarta, sepse bashkësia A ka një element më shumë, ka elementin Z, të cilin nuk e ka bashkësia B. Pra, simbolikisht shënojmë A jo barazim me B. Këtë gjë e kemi paraqitur edhe me diagramin e Venit, që ju ta keni më të lehtë të identifikoni elementin Z i cili ndodhet në bashkësin A dhe nuk ndodhet në bashkësin B, dhe si të tilla, këto dy bashkësi nuk janë të barabarta. Detyra 3. Le të jenë dhënë bashkësit A me elemente 2, A, 3 këndësh, 3, Z, Z dhe B, e cila i përmban elemente 3 këndësh, Z, Z, A, 3, 2. Vërejmë se çdo element i bashkësis A është element i bashkësis B dhe anasjelltas. Çdo element i bashkësis B është element i bashkësis A. Pra, 2, A, 3 këndësh, 3, Z, Z është e barabartë me 3 këndësh, Z, Z, A, 3, 2. Nga barazimi fundit rrjedh se radhitja elementeve në një bashkësi nuk ka ndonjë rol. Këtë e kemi paraqitur edhe me diagramin e Venit në mënyrë që të vërejmë sakt se çdo element në bashkësinë A është edhe element i bashkësisë B. Prandaj, si të tilla, bashkësitë A dhe B janë të barabarta. Detyra 4. Le të jenë dhënë bashkësitë A, e cila i përmban elementet A, B, A, C, D, C, C
dhe B e cila i përmban elementet A, B, C, D. Vërejmë se çdo element i bashkësisë A është element i bashkësisë B dhe anasjelltas. Çdo element i bashkësisë B është element i bashkësisë A. Sipas përkufizimit të barazimit të bashkësive, rrjedh se A është e barabartë me B. Prandaj A, B, A, C, D, C, C është e barabartë me A, B, C, D. Nga barazimi fundit rrjedh se elementet në bashkësi nuk përsëriten. Pra, e paraqesim edhe me diagramin e Venit, elementet e bashkësisë A janë të gjitha në diagramin e Venit, sigur se edhe elementet e bashkësisë B. Pra, nga diagrami shohim që çdo element që është në bashkësinë A ndodhet edhe në bashkësinë B, dhe çdo element që e kemi në bashkësinë B e gjejmë edhe në bashkësinë A. Si të tilla, këto dy bashkësi simbolikisht i shënojmë A barazim me B. Tani, nxënës kam detyrë për juve. A janë të barabarta bashkësitë e dhëna me diagram? Bashkësia A i përmban këto elemente: A, B, C, D. Kurse bashkësia B i përmban këto elemente: 1, 2, 3, 4. Çfarë mendoni? A janë të barabarta këto dy bashkësi? Këto dy bashkësi nuk janë të barabarta, sepse çdo element i bashkësisë A nuk ndodhet në B, dhe çdo element i bashkësisë B nuk ndodhet në A. Tani, tabelën që e nisëm në fillim me njohuri tona për bashkësitë, do ta plotësojmë bashk. Çfarë mësuam për bashkësitë? Bashkësitë janë të barabarta atëherë kur çdo element i bashkësisë A është element i bashkësisë B ose anasjelltas. Radhitja e elementeve në bashkësi nuk ka ndonjë rol. E pam këtë gjë në detyra. Gjithashtu bashkësitë janë të barabarta edhe atëherë kur elementet brenda një bashkësie i gjejmë të përsëritura. Pra, mjafton që çdo element të bashkësisë A ta gjejmë në bashkësinë B ose çdo element të bashkësisë B ta gjejmë në bashkësinë A. Detyrë shtëpie. Duke i zbatuar rregullat e barazimit të bashkësive, provoni të paraqitni me diagramin e Venit një model ose shembull të bashkësive të barabarta dhe një model ose shembull të bashkësive jo të barabarta. Nxënës të dashur, kaq kishim për sa ju takon barazimit të bashkësive. Miru pafshim herën tjetër.